Unë nuk e di se ku ti thonë zgjedhje dire, ndërsh për këta njerëz do burrëllos. Tash unë nuk e di, ka 30 vite që unë paktën që 30 vite që është 91, që e deri më sot, gjdo herë që ka bash, zgjedhje unë kom votua, edhe kom hedhe votën kuti aty ku më ka pa dash, mu e shefin. Po? Po, i qarë thonë, ta ku shi në lejtë a njerëz, ku shu po kënë të zgjedhje tjere ndërsh, më mërë, s'ka mërë këtu, është halli vetëm për të kalu, për të marë pushtetin. Tavolin, nuk ka halli se zënë, nuk ka marrë për kush votë kërkujtën, sepse aty ka komisione, ka njëzë e ka të shumë fe. Mund të ketë nëj njëri, nëjtë panërgjeshëm që mund të ketë nëj lekë në ndorë, aty mund të ketë banë nëj gjatë thjeshtë, por për kush, ishtë unë mëshëm, ka fa njëri kur që, o, votë për mua të bravo, absolutisht ja, asë kom afrua pare, asë më galan kush pare, asë kom prandu pare, asë shumë e thjeshtë gë punë. Dakor, dakor, çfarë ndërroi? Sot një tjetër Partia Demokratike në Shqipëri nuk fiton, sepse është program anti-shqiptar, është sistem kapitalist ekstrem, nuk fiton e gjata kur me të drejtë zoti. Këtu fiton vetëm me majta, sepse shqiptarët janë vujtën, kanë vujtë për të shiruar këtë vend, aq vend kemi, aq njerëz jemi dhe kemi luftuar, për ta vënë, këse vendu dhe për ta mojtë këtë tokë për njerëzit këtë pasuri. Jo për ta mori pjesë, i dorë kapitalisën, i dorë horën, e i dorë njerëzit që e kanë fitë vendin, e nuk mërë gjatë se që ka botë. Dhe ka qimë në këtë artotë këtë tokë, janë bërë të tjetë rinë të bashkë gjilën, të prejti i kide lakënë, ose i kide repa në tregë. Dekord. E rinë pa punuën. Njerëzit dhe. Vetëm nga sistemi që ka futë, Amerikanë, Europa, Mazdenishë në Shqipëri.